Ne e njohmi edhe personalisht, Avnin, se vjen edhe unë vij nga Hosi dhe ne si organizatë, ai posedon një status të veteranit, edhe figuron në organizatën e Hosit si pjesëtar i Brigadës 126. Por si Avnia janë dikun mbi 40.000 që kanë statuse të cilët edhe banëm ne atë at, at gafin, ato gabimet gjatë rrugëtimit pas luftës, të cilët i banëm veteran secilin edhe tash po i marrim ndoshta edhe në qafë me gabimet tona. E, Avnia, si gjithë së pari du të bëni sqarim, sepse nuk ka qenë në shtabin lokal në Has, në vitin 98, pas deportimit të Popolloc, Avnia si gjithë populli, është deportu me dhunë në Shqipëri, edhe atje ka punu në një furrë, po jo për ushtrinë çlirimtare të Kosovës, po ne si zanatli që jemi konë, edhe kjo është puna atij që e ka bo krejt, nuk ka marrë pjesë as në brigadën e 138, sepse Serbia do ta ketë parasysh, sepse luftëtorët të cilët kanë marrë pjesë në për beteja, ata vetë nuk do të binë për Serbi.